mbrëma. Unë kam të vështirë zakonisht të flasë për vdekjen, si çdo njeri ndoshta, po për një viti ajo është pjesë e realitetit tonë, më shumë se kur. Diskutojmë çdo ditë sa të vdekur pati sot. Sot për shembull pati 6 fatalitete për shkak të COVID-19, por secila prej tyre është një jetë njerëzore, ka brenda ngjarje, përjetime, lot dëgëzime, pishmane dhe mbështojë që le pas një jetë që ikon. Por lojë dhe kujtime. Unë sot kam vënë këtë kravat, cilën më ka bërë dhuratë para 15 vjetësh një miku im, i cili duke ditur ndjeshmërinë time për veshën e ekran, në fund të emisionit e hoqi këtë kravat dhe më dhuroi. Ai vetë ishte një njerëz fin në shije. Ashtu e kishte edhe mbiemri, Fino. Bashkim Fino, politikani simpatik dhe modest, na la sot më herë se sa ne mendonim. Por ama na la në një muaj që na fut çdo vit prej vitit 1997 në mendime të thella. Bashkim Fino ikon në muajin Mars, pikërisht në muajin kur ai u bë popullor për të gjithë shqiptarët, majtas dhe djathtas, kur një helikopter e solli në Tiranën e trazuar si kryeministrin e ardhshëm të pajtimit kombëtar. Emri qëlloi pashtu i duri, Bashkim. Dhe zoti Fino bashkoi me ai sa mundi shqiptarët në atë luftë civile të pashpallur ku shteti u shkri së bashku me paratë tona. Ndodhë se kabineti i tij i luftës fillimisht kontrollonte vetëm bulevardin dëshmorët e kombit, Bashkimi me modestin, me humorin e tij dhe me sportivitetin e papërshkrueshëm sfidoi ankthin e psikozës tonë kolektive. Gjetit e bashkoi ato pak pikat për bashta që na kishin mbetur dhe e futi vendin në mënyrë të paimagjinueshme në zgjedhje, pak muaj më herët se qershori 1997. Pasioni Bashkim Finos për karrierën politike u zëvendësua me dashurinë për sportin dhe futbollin. Ai përcolli shumë fyre dhe ofendime që ju bën edhe nga tjetë dhe mbeti një simbol i paqes dhe i bashkimit, duke i kursyer vetes shumë balt që politika hithe dhe hetë mbi veten e saj. Shqipëria ka qenë pa fat kryesisht në zgjedhjet e saj politike, por në 1997, në krizën e saj më të thellë, në kohën e saj më të keqe, ajo zgjodhi kryeministrin e duhur. Nëse socialistët fituan ato zgjedhje, nuk i fituan nga premtimi fatosnanës për kthimin e parave. Nuk i fituan nga dështimi spektakolar i Sali Berishës për të ndërtuar një shtet të rimbjur në nojët e komunizmit. Por nga figura e butë pozitive njerëzore e Bashkim Finos, figurë të cilës duhet i përkulemi me respekt, të paktën sonte, që ai nuk është më të na dëgjoj, pasi ai u rrente komplimentat dhe dashuronte batutat dhe humorin. Shqipëria ndoshta do kaloj sërish situatat vështira ku do të ketë nevojë për një figurë si Bashkim Fino, por për fat keq zgjedhjet janë të pakta ose problematike. Rama, por edhe Basha, po profilizohen si figura që nuk ngjallin respekt apo pajtim tek pala tjetër. Bile ndonjëherë as te pala e vet. Për shembull, djatha që kërkon të kthehet në pushtet, po vuan ashtu si në vitin 2013, kur iku prej tij, disa skizma të cilat së paku në pamje të parë vinë nga mospasja një vizioni unik të saj me mënyrën e të bërit politik në vend. Si dhe nga disa vendime të kryetarit aktual Basha për të lënë jashtë politikës aktive parlamentare disa asete të dikushme të kësaj partie, si Topalli, Patozi apo edhe Bregu. Para është realisht i gjithë faji i tij. Për shembull, Josefina Topalli ka qenë skeptike ndaj Bashës që në ardhin e tij në PD në 2005-ën. Ajo shpesh ka kritikuar brenda strukturave drejtuese Bashën dhe nuk simpatizonte mënyrën se si ai po ngjitej në majën e pushtetit në Selim Blu. Sa më shumë ngrihej Basha, aq më shumë shtohej doza publike e kritikave ndaj tij prej zonjës së hekur të Selis Blu. Ndoshta dhe për këtë arsye, emri i saj u la jashtë prej Bashës në vitin 2017. Pa duhet bënte Basha kompromis dhe të pranonte Topallin në grupin e tij parlamentar, duke e ditur se ajo ishte aseti i PD-s, por dhe kritike e pamposhtur kundër tij. Sot lëvizja për ndryshim del realitet elektoral nga sondazhet dhe mund të rrezikoj mandate opozitare në Shkodër dhe Tiranë. Por më shumë rëndon premtimi solem i Topallit se vota e lëvizjes për ndryshim nuk do të shkojë kur për një Bashkë kryeministër. Astrid Patozi, ashtu si Topalli, është një figurë kontribuese në PD-në e opozitës dhe në qeverisën e saj. Por edhe ai kur nuk fsheu sensin kritik ndaj Bashës. Ndryshimi me Topallin ishte se Patozi e pranoi kompromisin për të dhënë Bashës një shans si kryetar partie. Një shans që Basha e shpërbleu, duke e lënë jashtë garës në vitin 2017. Sot askush nuk mund të akuzojë Patozin, Topallin apo dhe të tjerë të djathtë se kanë ndjekur yllin e tyre politik jashtë një PD-je që nuk i deshi. Ndërkohë dhe ata vetë nuk u bën dot bashkë.
në një front alternativ të djathtë me forcë unifikuar elektorale që të mund të kushtozonte kështu nesër një qeverisje të mundshme të djathtë. Përse? Për këtë do të flasim sonte me një panel super të zgjedhur të djathtë. Sigla.